Grupi parlamentar i Partisë Demokratike konsiderui vendim politik nga ana e gjykatës së apelit lënien në fuqi të dënimit me një vit burg për deputetin Ervin Saliani. Deputetët e opozitës ishin të pranishëm në sallë dhe u borin e gjykatës në shenjë mbështetjen e kolegut të tyre, që u përball me drejtsinë me akuzën e kallëzimit të rem për dosjen Babale. Brenda sallës foli me tone të ashpra Gazmend Pardi, që akuzoi një gjyqtar të trupës prej tre anëtarësh si të kapur politikisht. A i tha se gjyqtari ka marrë vendim për dënimin e Salianit në këmbim të premtimit për të bërë antar i gjykatës së lartë. Kjo është e vërteta. Merë dy dëshmitarë të rejmë si gjyqet politike, dënë deputetë dhe opozitës në këmbim të shkuarës gjykatë lartë. Ta harroj që të shkojnë gjykatë lartë. Deputetët e tjerë të opozitës shmangën komentet pas vendimit. A i që foli ishte vetë Saliani që përforcoi bindje në opozitës. Unë kam bërë një shërbim të madh për interesin publik dhe do ta bëj në çdo formë dhe në çdo mënyrë sido që tjetë. Nuk kam bërë një betejë për veten, nuk kam bërë një betejë për interesa personale, nuk kam bërë një betejë për të vjedhur siç vjedhin këta, nuk kam bërë një betejë për të vrarë, nuk kam bërë një betejë për trafik droge, por kam bërë një betejë kundër trafikantëve të drogës dhe kundër maskarenjve në këtë vend. Do ta bëj këtë betejë. Kjo është akt i parë, po ja u them që në të ardhmen do keni shumë procese të tjera, procese mamale tani, jo babale, dhe do ta shohin se si do të shkojë historia në të ardhmen. Shumë njerëz tjerë kanë sakrifikuar shumë për këtë vend. Kjo është asgjë. Jam minderuar dhe kam një medalje e cila pa diskutim që shndrit në gjithë karrierën politike. Se i gjithë procesi dhe vendimi ishte politik. Ndërkohë pas këtij vendimi, grupi parlamentar i Partisë Demokratike u mbledh me urgjencë në Selim Blu, ndërsa Saliani dhe ekipi i tij po shërton rrugët ligjore që do të ndiqen për të kundërshtuar vendimin e apelit.